Për falimderi shumë që për cilëni këtë aktivitet. Sot ndodhëm në lojën kodra e trimave. Diri këtu, falimderi dhe që në ndoqët sepse përdorëm transportin publik, autobusin, vetëm për treguar se paramendoni se si mund tjetë një koku kur politikanët e posaçërisht ata që janë në poste publike e përdorin transportin publik në vend të qipave të tyre të pjullurë. Dhe në vend të premtimeve megalomanet cilat po i premtojnë të tjerët milionshe e të tila, ne jemi zotuar për gjërat të tjera të thjeshta, të cilat tregojnë edhe zotimin ton për sektorin publik, për shërbimet publike, pra ne kemi thënë që kryetarët ton të komunave, posaçërisht në Prishtinë, kur të zgjidhen në postet e tyre, nuk do t'i përdorin makinat e zyrtare të blinduara, por do të përdorin transportin publik për të shkuar në më kundër për të kthyer. E po të sa shpejt erdhëm këtu për 7 minuta prej qendrës deri në lojën kodra e trimave, ndërsa sot këtu po e bëjmë edhe hapjen e zyrës tonë, e cila është me rëndësi për shkak se është bërë me iniciativë të vetë qytetarëve dhe vetë anëtarëve të pikës tonë këtu në lojën kodra e trimave. Pra ju si që dini, ne kemi një zyre qendrore dhe një zyre në qendrën e Prishtinës, por tash me iniciativë edhe në këtë lojë edhe në disa lojë tjera dhe me vetë financim të qytetarëve po hapën zyra të lëvizjes së vendosjes, sepse po e thonë se është interesimi i madh, prandaj është një zyre modeste, e vogël ku qytetarët mund të antarësohen, mund të bëjnë pyetje, mund të marrin programin edhe për Prishtinë edhe për nivelin qendror. Pra, thjesht ta kemi një prezencë në këtë lojë aq të rëndësishme të Prishtinës. Okay. Kryetari ardhshëm i Prishtinës edhe i kryeqytetit tonë, Shpend Ahmeti, ka edhe ide, edhe plan se si ta ndryshoj transportin publik dhe urban në Prishtinë në mënyrë që ai të jetë edhe më efikas, edhe më komod dhe të jap hapësinë numrit të madh të qytetarëve, të banorëve të Prishtinës. Është evidente që njerëzit të cilët udhtojnë me autobus janë ata që janë kryesisht këmbësorë dhe me planin e tij Shpend Ahmeti dëshiron t'ia kthejë qytetin e Prishtinës këmbësorëve dhe publikut. Këtë po e bën edhe me shembullin e tij, duke mos qarkulluar me vetura luksoze ku zakonisht janë njerëz dy persona, por duke u bërë bashkë me qytetarët dhe për të ardhur keq është fakti se nuk ka kur farë përparësie për autobusin që është udhëtimet për qytetin e Prishtinës, trajtohet si kurse ishte një vetur me zakonshme, dhe këtë gjë me planin e Shpend Ahmetit dhe të ekipit të tij do të ndryshojmë më një herë dhe përgjithmonë në qytetin e Prishtinës. Edhe kjo zyrë këtu që po hapet e lëvizjes së vendosjes është prehje demokracisë tonë të brendshme, sepse ndryshimet pozitive, rritja e zgjerimi jonë, forcimi e fuqizimi jonë po vjen prej poshtë, pra ashtu si që ka kohin e demokracisë. Fari e përdojnë trafikën e bakrëve? Unë e përdojnë të planuar më lartë në zyra, ka të planoj ofë, është po unë jam një kërësor i rrejtën të të rrejtëve të qytetit. Duhet të potencojmë që dje kemi njësur aksionin me tenda dhe sot vazhdojmë njëtën në për 4 lagje për çdo ditë. Dje, vetëm dje, kemi vlerë më shumë se 800 në nëshkrime të përkrahësve. Duhet të vazhdojmë edhe sot që ta prezentojmë programin direkt në komunikim me qytetarin, për gjitha ato 17 pikat cilat i ke prezentuar se si ta ndryshojmë qytetin tonë. Edhe këtu do me thonë, kemi edhe zgjidhjet për lagjen cilat janë konkrete, por po munduhum që t'jemi sa më afër qytetarit, që t'i dim edhe hallet edhe problemet në mënyrë që edhe zgjidhja pastaj t'jetë më e lehtë pas zgjidhjeve të trenit. Zotë Rjaneve, mas gjithë që ty me ditë dhe përshaf, që shi shehni punën e kunder kandidatë? Peshak, Mustafa ka thonë që jo është si kua dhe du të në kurti më dhe të në. Po të shofim me trenën të orë, kandidati Mustafa në 3-4 ditët e fundit i ka lëshuar shtabi i ti një 4 komunikata cinike drejtuar ndaj lëvizjet vendosje dhe mua si kandidat. I kemi thënë në qofë se i ka ideta që të mira, eftojmë në debat, që debatin ta kemi në nivelin programatik dhe profesional, pra mos të fshihen prapa komunikatave cinike, le të dalin dhe të shohim qytetarës se cili program është më i mirë për mirëqenjen e tyre. Fatkeqësisht ne kemi që 6 vite një kryetar,
Dhe sot qytetarët duhet ta dinë se kanë jetën më mirë se që e kanë pas, dhe është kjo jetë cilën e kanë në qytet, dhe cilësia e qytetit, ajo që ju mjafton, apo ne mund të kemi shumë më shumë.